e efektivave, por zjarrfiksja na ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë se ka qenë e lidhur me depon e furnizimit me ujë dhe zjarrfiksja ishte non-stop në punë. E kemi punuar rreth orës 8:30 deri në 5:30 zjarrfiksja ka punuar duke spërkatur të gjithë të zonë me ujë. Ka qenë e vetmja mundësi në këtë territor për të depurtuar. Pasi siç e shikoni, këtu pylli është shkurja më e ulët është 4 metra. Dhe është e padepërtueshme me shtigje për të futur njerëzit. Në këtë situatë unë dua të falenderoj komandantin e bazës që ka qenë profesionist i vërtet në këtë situatë për të përballuar këtë situatë kaq të rrezikshme për bazën. Mendoj që edhe ndërhyrja e helikopterit për situatën që jemi është shumë e suksesshme, sepse siç e shikoni, ne këtu në këtë territor nuk kemi më zjarre. Zjarret pothuajse kanë përfunduar dhe kemi lënë së bashku me komandantin, kemi lënë efektiv dhe antarët e zonave të mbrojtura, punojnë të zonave të mbrojtura për ta mbajtur në kontroll të gjithë këtë situatë. Problem të vetëm që kemi për momentin, që ka filluar punë në këto momente helikopteri në zonën e fshat Dukatit dhe në disa pika që kanë të bëjnë me malin e Karaburunit, që është një territor që unë e kam shkelur vetë dhe është jashtëzakonisht i vështirë për njerëzit. Dhe ndihma e helikopterit është ndihmë e cila do të na bëjë të mundur që brenda ditës së sotme apo të nesme ne të mbarojmë të gjithë këto operacione. Të shmangur rrezikun e Llogaras. Rrezikun e parkut të Llogaras unë për momentin nuk e quaj të shmangur, sepse errat që fryn në Karaburun janë të pallogaritshme dhe të pa menaxhueshme dhe të pa parashikueshme në aspektin e drejtimit, kohës, orës që ato frynë. Zakonisht bie era në mbasdite, po këto 3 ditë kanë treguar që në mbasdite këtu ka filluar biles e fort që na nxjerr situatën jashtë kontrollit. Ne fal Zotit për pjekjeve tona, për pjekjet të ushtrisë dhe gjej rastin të falenderoj të gjithë pjesëtarët në aksion të madh për mbrojtjen e Karaburunit, mjedisit, sepse është një zonë e mbrojtur, ushtrin, punojësit e administratës zonave të mbrojtur, njësinë administrative Orikum dhe çdo vullnetar të zonës të cilët kanë marrë pjesë në këtë aksion kaq të rëndësishëm. Unë dua t'ju falenderoj veçanërisht ju prefekt, sepse keni qenë në kryet detyrës së vazhdoni të jeni, edhe keni bërë një punë të jashtëzakonshme shembullore për koordinimin e të gjitha strukturave të pushtetit vendor, por edhe si më thënë ndërfaqe me Agjenci Kombëtare e Mbrojtjes Civile, e cila koordinon punën. Forcat tona të armatosura, siç e thatë edhe ju, janë në gjithë territorin që në ditën e parë kur ka filluar kjo stile nxehtë që është pasuar nga zjarret shumë. Natyrisht komandanti i bazës ka bërë një punë shumë të mirë dhe duke qenë se rrezikun akoma nuk e kemi e kemi prezent, do të vazhdojmë punën me shumë intensitet edhe shpresojmë që ta vendosim në kontroll dhe ta fikim brenda pak orësh, le të themi brenda ditës së sotme, por ky nuk mund të jetë një premtim, sepse siç e thatë ju, kushtet atmosferike janë të paparashikueshme, sidomos në një zonë si Gadishulli i Karaburunit. Unë dua të them 2-3 fjalë edhe për të informuar opinionin e gjerë publik edhe në shkallë kombëtare, por së pari dua të shpreh ngushëllimin dhe të solidarizohem me vendet tona fqinj, me Turqinë dhe Greqinë, por kryesisht me popullin turk, i cili ashtu si gjithë rajoni jon, këto vende janë përfshirë nga zjarret shumëta, por atje në ndryshim nga ne ka patur edhe dëme në njerëz, humbje jete, lëndime, 10 vet kanë humbur jetën në Turqi, 10 të tjerë sot janë të lënduar në spital, 15 të lënduar janë në Greqi, 10 shtëpi të djegura në Turqi, kështu që solidarizohemi me ta dhe shprehim ngushëllime për gjithë familjet që kanë humbur të afërmit të tyre. Ne e konsiderojmë deri tani të menaxhuar me sukses, së pari nuk kemi patur humbje jetësh, nuk kemi patur të lënduar, nuk kemi patur as banesa. Më afër, le të themi, kërcënimit të zjarreve kanë qenë banesat në zonën në zjarret e Ksamilit edhe të një fshat Permetit, por tani ato janë shuar. Kanë punuar respektivisht 20 ca forcat armatosura, efektiv forcat armatosura, në secilin prej këtyre 2 vatrave që ju afruan për shkak të errave banesave. Natyrisht pushteti vendor me 10 forca ka patur dhe vullnetar dhe dua të gjithë t'i falenderoj. Kemi tejkaluar edhe situatën e vështirë në 2 fshatrat të Fierit, ku kanë punuar 8 efektiv forcat armatosura dhe 10 tjerë nga pushteti vendor. Në orët e parë të mëngjesit është fikur edhe zjarri në Mamura, si administrativet Mamura, si bashkia Kurbin. Po përmend vetëm ato që konsiderohen si vatra serioze, tani e vetma vatër serioze ka ngelur Karaburunit, duke përjashtuar disa vatra që nuk përbëjnë rrezike edhe problem. Këtu në Karaburun, siç e thatë ju, zoti prefekt edhe komandanti, kemi shmangur deri tani prekjen e parkut Llogaras dhe shpresojmë që nuk do të kemi zhvillime negative në drejtim, por nuk është vetëm shpresa, është dhe puna shumë e madhe e më shumë se 200 efektive të forcave të armatosura dhe 10 forcave të tjera të pushtetit vendor. Kemi rreth 60 fluturime të helikopterit deri tani që ka dhënë impakt të konsiderueshëm, por duhet të thënë që puna njerëzore është e pazvendësueshme, sepse atë punë që kanë bërë forcat armatosura, qindra forcat armatosura në gjithë Shqipërinë do vazhdojnë ta bëjnë derisa të dalim nga ky sezon i jashtëzakonshëm të nxehtë, është e pazvendësueshme siç e përshkruat edhe ju në këtë zonë ku flakët kërcënuan, le të themi, edhe bazën tonë të Pashalimanit. Natyrisht në asnjë rrethan dhe me çdo çmim ne u ta mbronin bazën, por duhet të falenderoj punën e jashtëzakonshme që është bërë për ta shmangur dhe për ta fikur zjarrin tu rotull dhe për ta mbajtur tani jashtë rrezikut bazën e Pashalimanit. Pra e vetmja vatër aktive serioze në vend është Karaburuni, ku kemi përqendruar edhe do vazhdojmë të jemi të përqendruar me mjete ajrore, me mjete toksore dhe me forca të shumta. Kemi, siç e thash, rreth 200 efektiv të forcave të armatosura. Dua të veçoj ushtarin e thjeshtë, e ta falenderoj para të gjithë popullit shqiptar, e të përulem madje me respekt, sepse është një personalitet i cili në fakt duhet merrte ekranet, por nuk është në ekrane, është i heshtur, është jashtë ekraneve, jashtë mikrofonave, dhe nuk na takon ne mikrofonin. Ne bëjmë detyrën shtetërore, ashtu si dhe edhe çdo ushtarak, por ata përballen drejt për së drejti me rrezikun. Janë të rinj, edhe të reja, djem, edhe vajza, me dhjetra, me qindra. Aktualisht kemi 1200 në gjithë Shqipërinë në gatishmëri, të cilët pa ju thënë mbase shumë kush faleminderit, edhe pa ju dhënë dedikim mirënjohje në ekranet tona të televizorit apo në portale, bëjnë punën e tyre me përkushtim edhe shumë pranë rrezikut, edhe shumë pranë sakrificës. Unë dua ta marr këtë moment edhe ta çoj diku tjetër te një mesazh për gjithë maturantët, të cilët kanë edhe 2 ditë kohë për të aplikuar dhe për të zgjedhur Akademinë e Forcave të Armatosura në një nga 3 programet për studim. Është era e parë që veç shkencave ushtarake që prodhojnë oficer, po e them thjesht, ne hapim sot edhe 2 programe tjera, pra në Akademisë e Forcave të Armatosura një maturant mund të studioj ose shkenca ushtarake ose teknologji informacioni, pra të dal inxhinieri i teknologjive të informacionit, ose navigacion dhe komandim detar, dhe pak më vonë brenda aktivitit do të hapim edhe masterin e sigurisë kibernetike. Pra, një përmbas e re e Akademisë Forcave të Armatosura, një ofertë e pakonkurrueshme, sepse është me kosto zero për gjithë familjet e të rinjve tanë. Ne paguajmë akomodim, paguajmë ndërtim ushqimor, paguajmë edhe një pagesë për shpenzimet e tjera të rinjve, të cilat e kalojnë madje edhe pagën minimale në vendin tonë. Pra, kosto zero, cilësi e lartë, programe që i kërkon koha, punësim i garantuar dhe mbi të gjitha dignitet. Dignitetin të cilin e ka jashtë mbase vëmendjes të drejtë për drejtë të publikut, por pranë vetdijes kombëtare çdo ushtarak. Në të gjitha sondazhet, forcat e armatosura janë struktura me besueshmërinë më të lartë edhe me, si më thënë, me vlerësimin më të lartë që bën opinioni publik. Ndaj, ti je ushtarak, ti je kadet, student dhe më pas ushtarak në Forcat e Armatosura, është një nder që i bën vendit, është një krenari për familjen, është një krenari për çdo shqiptar. Edhe një herë falënderim për gjithë ata që punojnë përtej këtyre shkureve dhe pyjeve, në mes të tyre, pranë zjarrit. Krenari kombëtare na japin edhe deri tani me shumë sukses, në mes të një rajoni në flak, ne kemi mundur të kemi 0 dëme në njerëz, pra 0 viktima, 0 të lënduar, 0 dëmtime banesash. Shpresojmë që të dalim kështu nga kjo stinë kaq e nxehtë.